Në vim të aktiviteteve të Institutit të Mendimit dhe Qytetrimit Islam, drejtori Sajra Mizeka i zhvilloi një takim kortezie me kreun e Bashkësisë Islame të Kosovës, Miftiu Naim Tërnava. I shoqëruar nga kryeredaktori i revistës Univers, profesor dr. Ramazan Bogdani dhe antari bordit të kësaj reviste, profesor dr. Musa Kraja, drejtori Institutit të Mendimit dhe Qytetrimit Islam, Ramiz Zeka, i vlerësoi kontributin e Bashkësisë Islame në drejtim të zhvillimit të mendimit shkencor dhe kulturor të hapësirës mbar shqiptare. Ndoshta këta mund të jenë brezi 3 i 4 i ulemove aktiv që kanë dhënë kontributet të jashtëzakonshme për kulturën islame dhe për shkencën. Vlerë që i shtohet. Punve që kanë parapri kolose dhe mendimtarë më parafara nesh. Nga ana e tij, kreu i Bashkësisë Islame të Kosovës Naim Tërnava theksoi rëndësinë e bashkëpunimit midis shqiptarëve për të rritur nivelin e mendimit shkencor, religjioz dhe kulturor. Ndërsa u shpreh se ky bashkëpunim duhet të forcohet më tej për t'u dhënë formë ideve përmes konkretizimit të tyre, siç është sipas tij edhe Instituti i Mendimit dhe Qytetërimit Islam. Prezenca juaj që është edhe nga Shqipëria, po edhe nga Maqedonia dhe nga vise tjera shqiptare. Dhe ne sigurisht që si Bashkësisë Islame Kosovës edhe vetë kolegët të brenda Kryesisë Bashkësisë Islame propozuan që në rastin e 30 vjetorit për thimit Kuranit Shqip komplet të mbahet një sesion i tillë. Më duket se spaku bile shënuam dhe rikujtuam edhe një herë në veten tonë dhe masës gjërë se kaluan 3 dekada të përkthimit të Kuranit në gjuhën Shqipe, që për neve ka qenë një arritur shumë e madhe. Veçantina të kohë, kur ende në Kosovë ishte dhe në trojet tona shqiptare, ishte janë instaluar sistemi komunist ateist, i cili lufton të besimin në Zotin. Por, ja dolem edhe atëherë që të përkthejmë Kuranit në gjuhën Shqipe, dhe për neve ka qenë një arritur shumë e madhe që edhe fëmijët tanë dhe familjarët tanë, edhe gjithë ata që nuk njohin gjuhë tjetër, po njohin vetëm gjuhën amtare, shqipe. Por edhe ata që njohin ta kenë para vetes edhe atë Kur'anin në gjuhën amtare, në gjuhën shqipe. Në drejtim të zhvillimit të këtij mendimi, Miftiu Tërnava tha se që prej 3 vitesh ekziston një projekt për rekonstruksionin dhe ndërtimin e xhamive në Kosovë. A i vuri në duke se së shpejti në Kosovë do të ndërtohet një xhami e re me një fond prej 50 milion euro dhe që zë një hapsir prej 50.000 metër katror. Ne jemi, doktor, të e ba një për xhami, për gjitha xhami të Kosovës, kemi një projekt, tash e 3 vjetë, donacioni është gjetur, të më thanë, do të kushton 50 milion euro. Po, do të bëhet një xhami shumë e mirë, është me madhe se ajo e Tiranës. Kjo ka dikon krejt, si prejt, ka 50.250 metra katror. Nga ana e tij, kryeredaktori i revistës Univers, profesor dr. Ramazan Bogdani, duke vlerësuar projektin për ndërtimin e xhamisë madhe, evidentoi peshën që mbart mendimi kulturor dhe shkencor, i cili sipas tij vjen edhe përmes revistës Univers. Kishte karakter kulturor, kishte karakter shkencor, kishte karakter shqiptar, pse jo mbart kombëtar, mund kalon kushtimi shumë që pjesëmarrësit e teologët duan ishin njerëz vital, me një paraqitje pse jo të shkëlqyer, burrat zotëri, me një elokuencë të admirueshme, çdo gjë mos përmani Zotin Xhelesanu qofri. Ndërsa antari i bordit të kësaj reviste, profesor dr. Musa Kraja, specifikoi rëndësinë që ka marrë ky mendim i qytetërimit islam tek të rinjtë. Në fund të takimit, doktor Amizeka i dhuroi Miftiu Tërnava disa botime të Institutit të Mendimit dhe Qytetërimit Islam, ku përfshihen revista Univers, librin mbi xhamitë e Shqipërisë nga Aleksandër Meksi, si dhe veprat mbi jetën dhe punën pedagogjike të profesor doktor Shefik Osmanit.